المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. الله عز وجل فالندرين بريتي فعلا دم ديم كركيم صلوات دا سلامت يا درقين محمد صلى الله عليه وسلم فاميلة ستي تندرشمة شوك وتي فسنك dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Vazhdojmë me jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe sot ndalemi në hijen e ndodhisë që ka të bëjë me Bejatul Akabe apo marrveshjen e Akabes së dytë. Tregojmë këto kushtet që ja vendon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam atyre besimtarve për të adhon besin dhe për me mujtë më mbështet në ata. U aban me dije se si që është pika e 4 apo pika e 5 që avon si kusht në marveshën Akabes që li bes për atymve, ju thot u ala anë të nësuruni idha ka dëm të i lejkum. Sa kërkoj për jush që të më jepni një besën, fjallën, që kur të vijë të ju në Medinë, të më dilë një krah, të më dilë një krah, të më ndihmoni, të më përkrahni, se për ndryshe pa përkrahjen e juve, nuk ka point ardhja jeme në Medinë. E pastaj vazhdoj dhe ju tha, wa tamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum wa azwajakum wa abna'akum wa lakumul janna. Thot dhe të mbroni nga gjërat që mbroni vetveten, që mbroni familjet e juaja, bashortet e juaja dhe evlat të juf. E nëse ju veproni kështu, juve atëherë ju takon xheneti. Nëse juve u merr mendja me midhon me madhon besën për këto 5 sharte kushte që ua kërkoj juve, atër unë pranoj më ardhë tek ju në Medinë dhe ua jap besën dhe fjallën se juve do t'ju përket gjenneti dhe ju takon gjenneti nëse me përpikshmëri i përmbaheni këtyre fjallëve dhe kësoj marveshe që nasot e bëjmë në Mekë. Në disa transmetime përmendet se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ju tha atyve masi që ju a kërkoj këto kushtet, masi që ju a kërkoj këto beslidhje, këto sharte, ato i than walladhi ba'athaka bil haqq lanamna'aka mimma namna'u azruna minhu. Thënë, pasha Allahun i cilë ty të ka bo pengamber. Kina me të mbroj ty ashtu si që i mbrojmë familjet e tona. Pra kina me të marë ty në Medine, si kur me qenë pjesë e familjeve tona. Dhe kina me të mbroj ashtu si që i mbrojmë familjet e tona. Tha pastaj, febaji anë ja Rasulullah. Na ebë dorën, ja Rasulullah. Na e shtri dorën neve për me të adhonë besën. Për më okry procesi i kësoj besnidhjeje. Fe nahnu wallahi ebnaul harbi wa ahlun hilqati. Tha nja Rasulullah ta dish se na jemi bit e luftarëve. Dhe jemi njerës të cëtë e mbajnë besën. Ja banën me dje për nga mberit atë sëllëm se ata janë djemët e luftarëve të cëtë kanë ditë me luftun të kalumën dhe aboni me dije se edhe na si djemë të atimve dim me luftu dhe kina me luftu për ty nëse ka nevoj për mi donë mbrojtja dhe krahë për nga mberit sallallahu aleyhi wasallam. Wa rathnaha kabiran an kabir, këtë cilësi dhe këto cilësi i kimi të rashigu bez pas brezi. Në mesin e tyre fol një person tjetër, një medinas tjetër, dhe ju thot, o ju njerës, a i këtë një kujtu një gjë tjetër, se me këtë besnidhje, i shpan një luft dhe harp, gjithë Mekës, gjithë Medinës, gjithë Gadishullit Arabik, sepse Mohaberi për nga mbejt, asëm kishtë emri shumë largë, dhe se Arabët,
të asoj kohë dhe të ati zamani, vetëm se ma, pa të nfilu në vete me bo organizime për të bo shërë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ky person i cili intervenon, nuk intervenon për me shtin shyben në mesin e tyre, por çka? Për mi vetëdisu hala më tepër për përgjegjësin dhe rolin që e marrin mbi supat e tyre. Për mi vetëdisu për përgjegjësin që janë duke e marrë mbi supat e tyre dhe për me vabu me dije peshën dhe rëndësin që e ka Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në mesin e njerëzimit në përgjegjësi. Ata i thanë, vallahi thanë, kina me mbrojt si që mbrojmë pasurin tonë. Kina me luftu për te si që luftojmë për vetë vetën tonë. Do të duham si e duham vetën tonë. Dhe deri në fund, ja banën me dije se janë të gatshëm dhe i kam planifiku gjitha rreziqet eventuale nga kjo pritje Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. A ju tha, nëse ju tha ma ipni besën për këto pes kushte që a kërkova juve që i përmendëm në gjumon e kalume, atëherë tha, unë në momentin e parë që do të më letësot, do të vi dhe do të strehohem në Medina. Foli personi tjetër. Foli personi tjetër, tha, kadale, mos i zgjat një durt. Tha, ja Resulullah. Ja Resulullah, tha, na në Medine jetojmë Arab dhe Jahudi. Dhe kemi marveshe me njëri tjetërin. Kena beslidhe marveshe me njëri tjetërin. Edhe pse unë ju pa ta tregu, kemi përmend gjatë ligjëratave këto, se Jahudit edhe pse kishin beslidhje me fisin Aus dhe Khazraj, që ishin në Medine, ata vazhdimisht banin fitnë me styre difiseve, që mi ishtin luft me zvete, që Jahudit, qka, me prodhu armatim shpata, që atime me u ashit, kanë egzistu në mesin e Arabve, duke shti fitnë në mesin e tyre. Këto kanë jetu si zotni, pa luft, pa gjak, kurse fisin Aus dhe Khazraj, dy fiset më të mdoja në brendit e Medines, qindra vite kanë qenë në luft, përmendet sa që 200 vite të plota kanë qenë në luft. Me gjitha të shqoni Arabët, qëfar principesh, qëfar regullash, i thonë, ja Resulullah, mos harro se na në brenda në Medine, kina marveshje me Jahudit, e ti kur kima ardhë prej Mekës në Medine, kjo beslidhe ka mundësi mu prish, e nesër ti me të kujtu, që mu ukthi prap në Mekë, kum besim na? Qka bot me neve? E ti nesër të mtejkët, mu këthi në Mekë, kum besim na? Qka bot me ne? Kër kina mi prish në raportet mbrenda në Mekë, në Medine, e ti shkon këthesht e familja jote nesër në Mekë, era ato është e shpia jote, te vatoni jote, kum betet puna jonë? Neve, pra, ja banën me dije, ja Resulullah, se nëse na shtin neve në fesat, nëse na qenë problem, dush me qëndru me neve deri në fund, se për ndryshe na nuk dim dhe nuk kemi aftësi mi dalë këtyre problemeve në qosh pa prezencën tonë dhe në mbrendit të Medinës. Kështu e ka marveshja. Kështu e ka kontrata me qenë transparent. Me thonë gjdo send që të vjenë në kokë dhe me shtjelu dhe me trajtuat. Mos me lonë hapsirë për këtë shkuptime kur bëjmë na marveshje me njëri tjetërin. Mos me lonë na gjera të cëtë të mbesin në mjegula dhe lonë në apsirë për përqarje dhe fitnë në mesin e muslimanve. Do të përmend me ma vonë, dikur kur të në vjen rastit e lufta e Bedrit, se për nga mejë dhe thëmë nuk ka dalë në luftën e Bedrit, pse në këtë marveshje s'ka kone në nshkrume dhe lufta. A kone në nshkrume kjo marveshje vetëm me mbrojt këta Muhamedin s.a.s. Jo a i me shku me sulmu dika. Regull, parim, për mbajtje, mbi kushtet dhe regullat dhe beslidhen e dhonë nda njëri tjetërit. Ju tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, belit dëmu dëmu. Tha djeni mirë, se gjaki juve është gjaki jemë.
Gjoki juv është gjoki jem. Pastaj ju tha, wal hadmu al hadm. Tha, ajo që ju prishet juve, mu ka prishet dhe mu. Mo njojna, gjoki juv, gjoki jem. Ajo që ju prishet juve, më prishet edhe mu. Mo njo bomina, prej sotën aton. Ene mikum më entum minni. Unë prej sotën aton, jam pjesë e juaja, dhe ju jeni pjesa ime. Pa dëlbojme pjesë për bërës e njëri tjetërit. Mojna të bu një trup, një vëgjot, një umet, një kry, një ekonomi, një gjak, një shëndet, gjdo send të bohemi një. Prej sotën aton. Pasta ju tha, u haribu me në harëbëtum, do të luftoj atë që ju kini me luftu. Wa u salimu me në salemëtum, dhe do të bëj paqë me atë që ju kini bo paqë. U asë shpjegoj këto pika një nga një dhe filloj prej të ajo që është ma e shtrejnë të gjaki. Ju tha, gjdo pike e gjakit e juaja është edhe imja. Gjdo pike e gjakit e imja është e juaja. Edhe kur djen në pyjtje e gjakit, do të bohemi një. Jo mi hikë prej njëri tjetrit, kemi dhonë besë njëri tjetrit, kemi dhonë fjallë njëri tjetrit, se kemi me dash, kemi me mbrojt, kemi me rujt, njëri tjetrin, deri sa të ka caktuar Allah që t'jemi në këtë dunjo. Mali jem është mali jatë, gjokje jem është gjokje jatë, dhe gjdo sen që është e imi, është edhe e juaja. Muslimant, kur të ndalën në beslidhjen e dytë të Hudejbijës, dhe të lexojnë këto pes kushte, pes regula, dhe të përmbajnë këtyre principeve dhe regulave, në nëshkrimin e marveshjeve të ndryshme që bon mes njerëzve, mes muslimanve në përgjithsi, halli muslimanve kudo që janë do të kishte qenë shumë më ndryshme se sa që është sotë. Kur se cilit prej nesh, mo tek ne, nuk ka beslidhje. Nuk ka beslidhje të këtyre natyrave, nuk ka mo kalifi muslimanve i cili u dheqë muslimanët. Allah në e mundësof në do njëra dit, por me rarmin e perandoris Osmane, një gjë e tilë u shduk nga trojt e tona. Por në ditët e sodit, në ditën moderne, në ditën e demokracis, kur njerëzit japim premtime dhe fjalë, du të jemi të kujdeshëm se çfarë premtime shjapim, çfarë fjalë shjapim, dhe kujna ja japim besën dhe premtimin. Dhe si i mendojmë gjërat, a i mendojmë në suazat të asoj që është realizushme dhe mundshme, apo janë beslidhe dhe fjalë dhe premtime të cilët janë boshe dhe të paralizushme dhe tëtë në situata dhe rrethona aktuale si që dim në fortë mirë. Lusë Allah në azvëgjel që tirun musliman të kudë që janë, të në banë syqenit, të në banë larkëpamës, u elhamdulillahi rabbin alemin.